Shkolla e mesme 28 nëntori në qytetin e Shkodrës zhvilloi një takim mbi ditën ndërkombëtare të familjes. Punonjësja sociale e kësaj shkolle, Davida Peçaj, u shpreh se mesazhi që kërkohet të përcjellet është se familja do duhet që të qëndrojë sa më afër të rinjve. Nxënësit e gjimnazit 28 nëntori, me rastin e ditës ndërkombëtare të familjes, kanë organizuar një aktivitet shumë të bukur dhe shumë të rëndësishëm, me një mesazh shumë fuqishëm për mirëqenien e familjes edhe familja në fakt jetë sa më afër si fëmijëve, po ashtu edhe njëri tjetrit. Pranaj me punimet e tyre, me mesazhet, me dramën që kanë përgatitur, me një mënyrë të shprehurit që ato kanë ndoshme transmetuar emocionet e forta që merren vetëm nga familja. Pranaj ne sot ju bëjmë gjithë thirrje se koha cilësore e kaluar në familje me fëmijë dhe ndjekja e fëmijëve në proceset e tyre të jetës është shumë e rëndësishme për mirëritjen e tyre dhe për besimin që ato do të ecin në hapat e tyre më vonshëm. Të rinjt dhe vetë familja ndodhet përballë shumë sfidave në ditët e sotme, ndaj ajo që nevojitet, thot Peçaj, është bashkimi i prindërve me fëmijët e tyre. Dhe ky aktivitet i shkollës 28 nëntori e realizoi një gjë të tillë. Në fakt qëllimi jonë ky ka qenë i organizimit të aktiviteti, me bashku bashkë prindrit dhe familjet, me ju tregu prindve që trit pavarësisht sfidës që po kalojnë adoleshencën e tyre, por edhe në kohën cilën jetojnë që teknologjia ashtu qenë më e fortë ndoshta se sa prindërimi tyre, sot ju kemi bani thirrje që të vinë edhe të shohin punimet, por edhe emocionet dhe ndoshta ato fjalë që prindërit nuk i kanë dëgjuar asnjëherë, ti i dëgjojnë nga fëmijët e tyre në një ambient shkolle. Sepse është e rëndësishme që prindërit jenë shumë pranë shkollës. Të rinjt kanë pësuar ndryshime të mëdha, por prindërit dhe mësuesit shprehet Peçaj do duhet që t'i përshtaten atyre për të patur fryte sa më pozitive brenda institucionit të familjes, por dhe më gjërë. Unë besoj se jo që është i vështirë, por na duhet ne të rriturve me mësu se si mund shkojmë më afër fëmijëve dhe adoleshentëve sot. Ka nevoj që ne të kena një qasje më bashkëpunuse, nështë më të hapur, por edhe me delikate në raportin se si ju qasim i qoftë në marrëdhënie, por qoftë edhe në sjellje, por mbi gjitha në komunikim. Edhe vetë nxënësit e shkollës së mesme 28 nëntori përmes këtij aktiviteti përcollën mesazhe për rolin e rëndësishëm të familjes, e cila duhet që të qëndrojë gjithnjë sa më e shëndosh.